Shtetet e Bashkuara dhe Britanisë së Madhe, a nuk mendoni se me shpallin tuaj non grata ju po i faturoni një faturë shumë të madhe demokratëve? Keni menduar ndonjëherë që të ishni dorë të largoheni? Unë ponderoj demokratët dhe vendin se po luftoj për dinjitetin e shqiptarit, për të vërtetën dhe liritë e tyre. Unë jam i bindur që ata do kenë të gjitha shanset me vot të dëshmojnë mendimet dhe ndjesitë e tyre ndaj këtij qendrimi, por unë kam bindje të plot se po mbroj sot dhe koha po tregon, sepse ata njerëz që ndjekin Sali Berishën nuk e ndjekin për sytë e bukur. Jo. Sali Berishën e ndjekin për idealet që ai mbron. Të themi të vërtetën apo së shumë. Pra ata janë bashk idealist që po shtohen çdo ditë. Gjersa e detyruan Edi Ramën të bëjë antimitik. Asnjim. Pra janë unë çdo gjë që bëj për qytetarët shqiptar. Gjenin shqiptar dhe unë e shoh, jam jashtëzakonisht i inkurajuar